Spitali Shefqet Ndroqi do t'i kthehet shërbimit normal. Në të do të trajtohen pacientët me sëmundje të mushkërive, ndërsa të gjitha urgjencat COVID do të transferohen te spitali infektiv. Lajmin e ka bërë të ditur Ministri e Shëndetësisë Gerta Manastirliu, e cila pas një takimi me stafin e atij spitali, tha se të gjitha pavionet COVID do të qëndrojnë në gatishmëri. Tashmë erdhi momenti për të lajmëruar mbylljen e këtij spitali si spital COVID-2, pra si spital që trajton pacientët me COVID, dhe rikthimin në normalitet, pra në shërbimet që ofron pra Spitali Universitar Shefqet Ndroqi. Spitali COVID-2 gjithashtu do t'i ketë dyert e hapura për të pritur edhe pacientët të cilët kanë shqetësime post-COVID, apo edhe për ata që virusi SARS-CoV-2 u ka lënë probleme të rënda shëndetësore. Spitali i rikthehet shërbimeve të veta klasike, rutinë, por nga ana tjetër vijon edhe zhvillimin e projekteve të mëdha. Kjo nuk do të thotë që harmonizimi i shërbimeve edhe brenda këtij spitali nuk do të jetë funksional për ato raste të cilët do të kërkojnë një trajtim specializuar për rastet post-COVID apo COVID-it të gjatë. Më herët, Ministria e Shëndetësisë ka mbyllur edhe spitalet COVID-3 dhe 4, si dhe ato rajonalet, por gjithsesi, të gjitha këto struktura do të qëndrojnë në gatishmëri nëse situata pandemike përkeqësohet. Aktualisht, në spitalin infektiv, janë të shtruar rreth 40 pacientë me COVID.